paqja dhe mëshira Allahut Azza wa Jalla ju vëllezër, qof mbi zotërin e bijve të Ademit, mbi pishtarin dreçues, mbi atë të cilin e zgjodhi Allahu Xhella Wala si mbartës dhe kumtues i mesazhit të fundit që Allahu kishte për t'ia thënë njerëzimit. Mbi atë njeri, o ju vëllezër, i cili sa herë që ulesh me shokët e tij, siç jemi ulur ne sonte në këtë mexhelis, ju thonte atyre ishtaktu li ikhwani, më ka marr malli për vëllezërit e mi. Sahabët radiallahu anhum i thonë, ja Rasulallah, elesna ikhwanek, a nuk jemi ne vëllezërit e tu? Tha, bel entum ashabi, por ju jeni shoqërusit e mi, jetoni në një kohë, në një zemanë të cilë jetoj unë, e vëllezërit e mi jenë ata të cilët do të vinë pas meje, do të më besojnë edhe pse s'më kam pa. Ki grup njerëzish që jenë në këtë mexhelis, ka shik këti populli që jenë jashtë kësaj ndërtesi jenë shumë, mirë për përgëzojën ju vëllezër, me përgëzimi që ju ka përgëzu aji, alai salatu e selam. Bede el islamu gariba, ose jaudu gariba, fëtuba lil guraba, ki din ki islam, a dit kur filloj, filloj i vetëm. Este në për rrugët e Mekës, alai salatu e selam, vetëm ju thonë të njerëzve, o, popullim, thoni, shadetin, la ilai lallat që të shpëtoni. Edhe do të ktheje, thot një dit i huaj, pra sot në këto ditë. Fëtuba lil guraba, lumë për ata të huajtit, për ata të cjetë njën të huaj. Aji alihi salatu e selamu jo vëzër, që është e natën edhe bënd të lutje dhe duatë, ju për Ajshën edhe Khatijën, e asë për Fatimen, e për vajzat e tjera të ti, për bënd të dua për umetin e ti. Si shtë asmeton, të regon Ajshë radiallahu anha, që është e natën dhe thonë të, o Allah shpëto ma umetin tim, o Allah shpëto ma umetin tim. Jo e dini ju vëllezër se në ditën e gjykimit, pasi që të qëndon njerëzit 50.000 vitën në ditën e mahsherit, do të shkojnë tek Ademi alayhisalatu wassalam, vetëm që Allahu ta bën llogarinë dhe të përfundojë njerëzit kush për në xhenet e kush për në xhehenem. Ademi alayhisalatu wassalam do ta kujton mëkatin e tij, thotë shkoni tek Nuhi, sa ishte pejgamberi i parë në tokë. Nuhi do thotë shkoni tek Ibrahimi, sa ishte miku i Allahut. Ibrahimi do thotë shkoni tek Musa, sa ai është Kelimullah, atë të cilit i ka fol Allahu. E Musa do thotë shkoni tek Isa, sa ai është shpirti i Allahut, që Allahu Azza wa Jall e bëri me fjalën bohu dha ju bo. E Isa alayhi salatu wassalam do t'ju thotë njerëzve shkoni tek Muhamedi, sa ai është robi të cilit ja ka fal Allahu të gjitha gjunahet alayhi salatu wassalam. E kur njerëzit në mesin e tyre do t'jem unë edhe ti, do të shkojmë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe do t'i themi, ja Muhammed, ama tara ma nahnu fi, ama tara ma qad balagana min al-hamm wal-gham, o Muhammed alaihi salatu wasallam, a je duke parë se në çfarë gjendje jemi? A nuk je duke parë se çfarë halli dhe derti na ka kapluar? Lutë Allahun ta bën llogarin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për me thënë, ana laha, ana laha, unë jam për atë, unë jam për atë. Thot alihi salatu e selam, do të shkuj të kërshi Allahu, do të binë në sejzë dhe do të lutë me disa lutje të cithë tash në këtë moment nuk i di, por Allahu do t'ja hapën ato momente lutjet, e në një moment Allahu do t'i thot, ja Muhammed, irfa rasek, was el tuqta, was shfa' tu shfa', o Muhammed, ngrit e kokën, lutu se lutje të pranohet, ndërmjetëso se ndërmjetësimi të t'ipet. Në atë moment, o jo lëzni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ka për me thënë, o Allah shpëto Muhammedin, o Allah shpëto Muhammedin. Po vallahi, umeti Muhammedit alaihi salatu wasallam, djegësit e tij janë pak, çesh ato pak, për ato do të lutet ai alaihi salatu wasallam. E tregohet në transmetime se kur zjarri i xhehenemit do t'i shef mëkatarët dhe gjunahqarët, ata të cilët kanë thënë, a pasi të vdesim e të bëmi hije pluhur përse i të kthemi në jetë, para ata të cilët e kanë mohu Allahun Azza wa Jall, do të dëshiron të plasën nga vetja e vetë dhe t'i përbin të gjithë njerëzit e mahsherit. Dhe në këtë rast ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, laha sab'una alf zimam ma'a kulli zimam sab'una alf malakin yajurrunha, ajo i ka 70.000 kërpesh zinxhir, çdo kërpesh zinxhir e i ka nga 70.000 melek të cilët e mbajnë baraspeshën apo e kujdesen për xhehenemin, se dëshiron ti përbin të gjithë njerëzit, ai i cili do ta ndalën zjarrin e xhehenemit, o vllazni, e që ti mos i përbin të gjithë banorët e mahsherit,
është për sëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të del para ati gjehnemi dhe do thot ndalu, thot largoju, se të gjithë e kam urdhër ti përvi për posteje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për sëri do thot ndalu, pas e një thirës për qili do thret dhe thot bindju urdhër të robit tim, dhe në atë moment do të mbetën zjarri gjehnimit aty ku është, dhe vetëmja mundësi për të hinë në gjenet është ura e siratit. Do të vendoset ura e siratit, nga se gjeneti është basë gjehnemit. Për sëri ati do të gjindet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thot do t'jem në njën e urës e siratit, dhe fjala ime atë dit do t'jet Allahumme sellim, sellim, o Allah shpëto, shpëto, o Allah shpëto, shpëto.